Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me zotin Besnik Mustafaj, nisim të komentojmë gjithçka që dëgjuam në këtë deklaratë zyrtare që erdhi nga institucioni i presidentit të Republikës zotit Meta përmes këshilltarit të tij zotit Dervishaj. Ndërlidhur kjo zoti Mustafaj, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Ndërlidhur kjo sigurisht edhe me zhvillimet sot në parlament, sepse ky ishte një reagim që pason të miratimin e rezolutës sot në parlament. Çfarë mendimi keni për këtë që po ndodh? Pyetja për këtë që po ndodhë është shumë e gjërë, por nëse ndalemi vetëm tek deklarimi që erdhi nga zyra e presidentit Republikës, ky ishte një deklarim pa asnjë të re, ishte një deklarim ku për rimerej argumentimi që i ka bërë vetë presidenti dekretit ti dhe kishte për qëllim, mendoj unë, vetëm për t'i dhënë një përgjigje opozitë e majorancës për t'i thënë që ai është i vendosur të mos të rriqet nga dekreti i tij, sepse gjithë qëllimi ishte për ta shtyrë drejt një tërheqje dhe kjo ka vetëm një efekt rikonfirmimi mbi vendosmërinë e presidentit për të vazhduar në mbështetje të dekretit vet. Duke kujtuar se i vetmi institucion që mund të zhbëj këtë vendim të zotit Meta është gjykata kushtetuese, duke kujtuar se në komisionin qendror zgjedhor ky vendim i zotit Meta është dërguar sepse duhet të zbatohet, është i detyrueshëm për të zbatuar nga të gjithë, duke kujtuar se është në detyrë pavarësisht gjithë diskutimeve që sot kanë bërthyer sallën e parlamentit. Pra, zoti Meta, çfarë tregon me këtë? Forcën e tij? Vendosmërinë e tij, siç thash, duke tregu vendosmërinë dhe vendosmërinë e tij ndaj dekretit që ka nxjerrë, besimin e tij se ka një bazë ligjore dhe institucionet të cilat implikohen në rast të gjykimit të këtij dekreti. Pra, që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i detyruar të zbatojë dekretin e presidentit dhe që dekreti i presidentit mund gjykohet vetëm nga gjykata kushtetuese. Unë e ndoqa sot debatin në parlament, isha përgatitur të shihja një rezolut që do të kërkonte shkarkimin e presidentit. Në fakt, i gjithë debati u zhvillua për të arritur në përfundimin se dekreti presidentit është absolutisht nul, pra absolutisht i pavlefshëm, që nuk do të thotë, nuk është e njëjta gjë si të kërkosh shkarkimin e presidentit. Rëndësia është të zgjedhjet e tretë qeshore. Rëndësia është, pra, ata majoranca, por edhe këta gjuzët e opozitës u përqendruan tek vlefshmëria e dekretit. Tani, sot lexova në Panorama një artikull, në gazetën Panorama, një artikull të shkurtër, që i referohet, unë se kisha në kujtes, por që më kujtua pastaj, i referohet një aktit të ngjashëm. Në vitin 2010, parlamenti ka bërë një komision hetimor për Bashkinë e Tiranës dhe ka shpallë se për lejet e ndërtimit, dhe ka shpallë se lejet e ndërtimit të dhëna nga kryetari bashkisë asaj kohe Edi Rama ishin absolutisht nul. Pra, ka shpall një vendim të ngjashëm dhe Edi Rama, në atë kohë kryetari bashkisë Tiranës, e ka ankimuar në gjykatë kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese shqiptare, në atë kohë eficiente, ka dhën vendimin se parlamenti nuk mund të japë vlerësimin për vendimet e një institucioni tjetër, se këto vendime janë absolutisht nul. Pra, në bazë të këtij precedenti që ka gjykata kushtetuese, sepse është krejtësisht analoge e fryma, do të thotë këta sot nuk mund të jap, nuk mund të shprehet, nuk mund të përshprehet parlamenti, po në vendim, sepse parlamenti kishte dhënë kishte arritë në përfundimin se vendimet e kryetarit bashkisë, lejet e ndërtimit, ishin të palishme. Pra, janë nul. I thoshte, ishin absolutisht nul. Është termi absolutisht të pavleshme. Ishte i njëjti përcaktim. Dhe gjykata kushtetuese nisur nga ankimimi i kryetarit të bashkisë të asaj kohe, Edi Rama, arrin në vendimin se parlamenti nuk mund të përcaktoj vendimet e një institucioni tjetër si absolutisht të pavlefshme. Pra, në bazë të këtij precedenti që ka gjykata kushtetuese, parlamenti i sotëm në mënyrë taksative nuk mund të përcaktoj se vendimi i presidentit është nul dhe se këtë gjë mund ta përcaktoj vetëm gjykata kushtetuese. Dhe se në atë kohë, nga dijenitë e mia, një nga aktorët e rëndësishëm nuk ka qenë kryetar
nuk ka qenë antar i gjykatës kushtetuese, por ka qenë këshilltar me peshë në gjykatën kushtetuese, ka qenë Denar Biba, i cili ka qenë në favor të këtij vendimi që mori gjykata kushtetuese. Pra mua më çudit nga një anë, nëse flasim për respekt ndaj një juristi me bindje, më çudit edhe vetë Denar Biba, i cili nuk mban dy qendrime ndaj një situate të ngjashme. Kjo është në fakt situata. Në këtë situatë ku kemi të gjitha institucionet kushtetuese tashmë janë duke marrë vendimet pa precedenta, ndonjëherë në kundërshtim me njëri tjetrin. KQZ-ja vendos që mos njohë dekretin e presidentit, të presidentin vendos për herë parë që të anulloj një datë zgjedhjesh pa dhënë një tregë, pa konsultuar me palët, parlamenti vendos që të mos njohë gjithashtu një dekret të presidentit dhe të njësë procedura që mund të qojë në shkarkimin e ti në të ardhmen. Në gjithë situatë, a do të shkoj dikush prando një gjukate, edhe në munges gjukatës kushtetuese, prando një gjukate në deklarat, pati dhe një spirale hapi, u tha edhe çfarë do lloj gjukate që të vendosë ta marrë për sipër. Tani, unë besoj se Edi Rama, në mënyrë perfide, po synon që ta fus debatin pikrisht në këtë lloj ingranazhi, në këtë lloj mekanike juridike kur i kundërvihen juridikisht institucionet kundër njëri tjetrit, sepse është një ambulli që aty i përshtatet për qeverisur si mbi ligjet që e ka në stilin e tij. Por unë besoj se situata është e tillë e cila nuk zgjidhet me një vendim gjykatës administrative apo të një gjykate X, duke pas parasysh se janë impliku shumë institucione, qeveria, parlamenti, presidenti, komisioni qendror i zgjedhjeve, dhe mund të zgjerohet kjo, mund të shtyhet edhe te kryetarët e bashkive nesër, të cilët ja dëgjojmë aty në një pyetje që kryetari i bashkisë Kamzës cakton edhe datën kur do zgjedhje. Pra në këtë kuptim ky lloj inflamacioni mund të zgjerohet. Ky shënon rënjen e shtetit. Gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese mungojnë, të tjerët pastaj i bien njëri thumbi tjetrit patkojt sipas interesit të vet. Dhe situata është shumë e rëndë sepse shteti po bie. Shteti ligjor, shteti i drejtës. Pastaj dhe shteti i drejtës është produkt i politikës, nuk është produkt i vetvetes. Atëherë kjo zgjidhje duhet vi dhe mund të vi vetëm nga politika. Pra unë pres që në mënyrë emergjente kryetari majorancës të shpall një platformë se si e sheh ai zgjidhjen. Dhe kryetari i opozitës gjithashtu të shpall një platformë dhe të shihet a ka pika kontakti midis tyre dy platformave. Të dy e kanë shpallur, nuk ka pika kontakti. Nuk ka asnjë platformë. Rama do të shkojë në zgjedhje në 30 qershor, s'do të jetë platformë, nuk ka platformë, s'do të zgjidhë asnjë krizë. Un kam pas takime informale këto ditë me mjaft ambasadorë të vendeve aleate këtu. Dhe gjithve ju kam shtruar një pyetje. Cila do tjetë deklarata e një vëndi demokratik me datë një korik lidhur me zgjedhjet e 30 qershor? Qëfar do thonë? Ishin free and fair? Ishin të lira dhe të ndershme? Qëfar do thonë për këto lloj zgjedhjesh? Pra, ka një siklet edhe vetë Rama, qëfar do thonë me një korik? Ishin të lira dhe të ndershme? Ta imaginojmë se nuk do ndodhë asë një incident. Asë në 86 nuk ndodhë asë një incident. Por a ishin të lira dhe të ndershme? Pra në këtë kuptim, unë besoj se situata është shumë e komplikuar dhe gjithë presioni i opinionit publik, i ndërkombëtarve, i medjave duhet bëhet që këto të dy polet e ekstremizuara, opozita dhe majoranca, të arrin, të kuptojnë se duhet të vendosin një, duhet dalin me platforma. Unë nuk njoh asnjë platformë, njoh ultimatume, majoranca thot 30 qershor është i pandyshueshëm, opozita thot me Edi Ramën nuk shkojmë në zgjedhje. Po nuk janë platformat, platformat janë shumë më komplekse, përfshijnë shumë pika. Jo më kot kam përshtypjen unë nga ajo që mund të lexohet tek sa e dëgjon deklaratën e presidentit, theksohet se rikujtoj të gjithë shqiptarve se unë jam ende në detyrë. Në fakt, në rezolutën e sotme në parlament, ka dhe një
fjali ku thuhet zoti Mustafaj se do të aktivizohen mekanizmat e kontrollit dhe hetimit parlamentar parashikuar nga neni 90 paragrafi 2 i kushtetutës. Sipas burimeve ndërkohë pritet që nesër Partia Socialiste të nisë procedurën e shkarkimit. Ku po shkojmë? Kjo është krejt zhurmë, sepse pa miratimin e gjykatës kushtetuese nuk mund të ketë shkarkim të. Po kjo është një procedurë që zgjat. Po kjo është një procedurë që do filloj tani vetëm për të krijuar procesin e shkarkimit një presidenti. Mua kjo gjë, un jam i sigurt që nuk do të mund ta shkarkojnë. Po gjykata kushtetuese ndërkohë me shumë gjasa përfundon së krijuari në fund të korrikut sa vetë ministri i drejtësisë. Unë jam i bindur që edhe gjykata kushtetuese po ta krijojnë edhe me mënyrën se si po i krijojnë gjykatat e Edi Ramës, sepse gjykatat në një mas shumë të madhe po i krijojnë Edi Rama ashtu si Arta Markun dhe po plotëson prokuror që i përshtaten atij për të qëllimet e ti të pushtetit. Por kjo është një çështje tjetër. Unë jam i bindur që nuk do të mund të shkarkohet presidenti. Por kjo nuk më shqetson mua në finale. Mu më shqetson fakti se ne vendimin e presidentit e kemi pasoj më për dekretimin ose për ri dekretimin, po themi si të duash ta quajmë, e kemi pasoj të një polarizimi dhe shkputje absolute të dy krave të politikës nga bashkëpunimi politik. Dhe tani e gjithë ligjërimi publik po reduktohet në konfliktin kancelarik, po e quajnë që shkruhet brenda kancelarisë kryeministri, presidencë, parlament. Ndërkaq që kauza e opozitës për zgjedhjet lira paknajësia e madhe popullore e shprehur në mënyrë sistematike tashmë në sa u bën 7-8 protesta. Gjithë kjo do dali në jashtë vëmendjes, nuk do jetë më në qendër të vëmendjes. A do ta kuptoj dhe a ka një strategji opozita për të treguar se kauza e saj nuk është as mbrojtja e dekretit presidentit, as kundërshtimi i dekretit presidentit, i del vet për zot presidenti dekretit vet, por kauza e vet janë zgjedhjet e lira dhe të drejta. Në po të shohë që kur ka dalë dekreti president, ne opozita është e parëndësishme, është lajmi 5, 6, 7, në propozimet e saj janë të pamjaftueshme të demokratët dhe të pakënaqurit në përgjithësi, sepse tashmë në rrugë nuk janë, nuk ka i demokratë Shqipëria sa që kemi parë flasë për antarët e Partisë Demokratike, sa që kemi parë në protesta. Pra të gjithë to, do t'ju duket si kur gjithë u bë, gjithë protestat e tyre, insistimi tyre, u bë që të kemi një anullim të datës 30. Edhe dekreti ri, si do të bëndjenë, sepse një ditë do shkohet në votime, si do të shkohet në qovë se nuk ka një marveshje të re që siguron pjesëmarrën e opozitës. Pra duhet tani duhet filloj puna për të përgatit edhe duke imaginuar versionin që do ketë zgjedhjet të reja. Nuk mund të vi kjo nga konsultimet që do të ketë zoti Meta me partit politike, apo ju nuk besoni që për shëmbull Partia Socialiste do të pranoj të shkojnë takimi zoti Meta dhe diskutoj për datën ardhshme zgjedhjeve, për që se ka thënë 30 qershorin betet. Unë besoj se mund vi, mundësia është, por nuk shoh një platformë nga presidenti, do të thonë ai me siguri e ka, ndoshta e ka, ndoshta se ka, por duhet bërë transparenca për të parë një platformë mbi cilën do i zhvilloj këto konsultime presidenti. Dhe duhet parë një vullnet gatishmëri nga të dyja palët, në qoftë se Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk gjejnë te kjo platformë mundësin dhe nuk gjejnë brenda vetes vullnetin për të diskutuar, për të gjetur një zgjidhje të mesme, kompromisi është gjithmonë zgjidhje e mesme, për të gjetur një zgjidhje të mesme, atëherë është, do të thënë, do të kemi një palë zgjedhje të re, përsëri pa njërën palë. Në situatën ku palët nuk po kanë një pikë takimi me njëra tjetërën, edhe asë po shqetësojnë shumë për të pasur këtë pikë takimi, me thënë të vërtetën. Nga kontaktet tuaja që për mundet keni folur me diplomat e me njerës të tjertë lidur me faktorin ndërkomtar, a kanë mbetur dikush tashmë në faktorin ndërkomtar e i gatshëm të ndërhy, si që mi mësuar ne për zidhen e kësa krize, kujtoj kemi një vit pa ambasador nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto komisionet, institucionet europiane janë në shpërbërje, parlamenti i ri do të zgjedhë të tjerë, pra s'kush nuk është në gjendje që të ndërhy, mbetëm një moment patëm shpresë
të një parti politike e Gjermanisë është situatë shumë e çuditshme, të prisnim nga CDU-ja të na zgjidhte në këtë situatë. A ka mbetur kush që mund të ndërhyjë? Ka shqetësim, ka vullnet, ka sigurisht aktor, por duhet gjithçka duhet parë në kontekstin e brendshëm nëse këtu ka dëshirë që të ndërhyjë dikush. Tani un kam pas një rast analog në 2007 kur Edi Rama nuk futej, opozita nuk futej në zgjedhje. Ju kujtohet shtyrja e zgjedhjeve vendore. Po. Dhe në atë kohë president i ose presidencën e OSBE-s e kishte Spanja. Ishte Partia Socialiste Spanjolle në pushtet. Dhe ne këtu me Mojsiun me një vullnet edhe të plotë edhe të Berisht, që është e vërteta, me presidentin Mojsiu, arritëm të abindim Ramën, se Berisha ishte dakord, që të kemi një ndërmjetës nga partia, po themi, nga qeveria spanjolle socialiste. Dhe Moratinos, që ishte në atë kohë ministri jashtëm, unë i kërkova, kisha edhe mikë edhe kam prapë, i kërkova të cakton të një special envoy, dhe një dërguar të posaçëm, i cili erdhi. Bëri ato disa ditë, nuk mbaj më sa, ndoshta një javë, ndoshta 10 ditë, kalimet nga njëra zyrë në tjetrën, derisa arriti tek e mesmja që i lëshuan të gjitha palët. Pra, vullnet ka nga ndërkombëtarët. Unë jam i bindur se gjendet një institucion i ngjashëm, por nuk shoh asnjë gatishmëri nga Rama për të lëshuar. Tani Rama është edhe kundër presidentit, përveç se kundër opozitës është edhe kundër presidentit, domethënë. Nuk bëhet asgjë, nuk bëhet pa gjithmonë ai që është në pushtet është njeriu i cili i kërkon lëshime. Është rregull i përgjithshëm. Përse mendoni ju që zoti Rama e do me patjetër të shkohet në 30 qershor në zgjedhje vendore? Unë besoj për dy arsye. Arsye parë, se ka verbëri politike. Është mungesë totale e analizë që bën ai, sepse çfarë i duhet atij një fitore 61 bashki? Çfarë i duhet nëse ka një minimum parimesh demokratike? Si do ta qeverisë ai Shqipërinë të gjithën, si në kohën e Adil Shaçanit, e Tramiz Alis, e Tenverorës? E dyta, besoj se ai ka një karakter jo të mirë, është ka një kufërci të dëmshme, të rrezikshme për një njeri që qeverisë Shqipëri. Unë nuk gjej arsye logjike, politike, përveç se këto që lidhen me defektet e ti dhe jo me vizionin e ti. Argumenti që ju ka dhënë të huajve, si që ma thonë mu edhe miqtë e mi në Bruxelles, apo në Strasburg, apo në Washington, por edhe këto që janë këtu në Tiranë, argumenti që ju e pëtyrë është që unë kështu shmang krimin e një precedenti i cili do të kryoj një cikl. Ku çdo njëri. Dhe më kanë pyetur mua si gjendet mënyra për ta shmangur këtë cikël. Dhe unë besoj se është e thjeshtë për të gjetë mënyra, sepse në reformimin që i bën kodi zgjedhor dhe me ndryshime edhe kushtetuese presupozohet pa me një qeveri tranzitore, gjendet edhe mekanizmi. I ikën komisionert në 96-ën, u gjend mekanizmi pastaj që i pengon të ikin komisionert nga qendrat e votimit. Në Maqedoni ka pas një situatë ngjashme, u gjend mekanizmi që e pengon krijimin e një cikli braktisjesh të zgjedhjeve apo të proceseve të ndryshme demokratike. Pra, unë besoj se kjo është brenda logjikës së korrigjimit që kanë institucionet dhe ligjet në demokraci. Të ecësh, t'ju fusësh frikën tjerëve se unë po e fus vendin, nëse unë pranoj e fus vendin në një cikël repetitiv pazgjidhje në vitet e ardhshme, është një manipulim. Të përcjellim përshikuesit, zoti Mustafaj, me lejen tuaj një lajm të fundit që na ka mbërritur, dhe pse jo të marrim një koment prej jush më pas. Po, prokuroria ka bërë një ftesë për paraqitje për zotin Basha në prokurori. Konstatuam, pra në Tiranë sot në datë 12 qershor, është e ditës djeshme, prokurorët Ervin Karanxha, Gjergji Tako dhe Kol Hysenaj, pasi studiuam aktet e procedimit penal numër 625 të 2018, konstatuam prokuroria rrethit gjyqësor Tiranë për kryen e time në funksion të procedimit penal me numër 625 të vitit 2018, në lidhje me këtë procedim penal
janë kryer veprimet e nevojshme hetimore nga të cilat kanë rezultuar elementet e veprave penale të parashikuara nga nenet 190 fraksion 3 287 ç të kodit penal të kryer nga shtetasit Lulzim Basha, Arben Ristani dhe Ilir Dervishi. Nisur nga samsipër në bazë të nenit 308 kodit procedurës penale lindën nevojshme të njoftohet për të paraqitur në prokurorinë pranë gjykatës së shkallës parë Tiranë tek prokurorët e çështjes në datën 17 qershor. Ditën e hënë, ora 9:30, personi nën hetim Lulzim Basha, i biri Xhelalit dhe i Remzijes, i datëlindjes 12/6/74, lindur në Tiranë, banues në Tiranë me adresë Lia Partisë Demokratike. Paraqitja kërkohet për të njoftuar akuzën dhe për të marrë në pyetje në cilësinë të pandehurit. Nisur nga sa më sipër, në bazë të nenit 304/1-308 kodit procedurës penale, vendosëm të ftojmë për të paraqitur në prokurori pranë datë 17 zotin Lulzim Basha. Në rast mos paraqitje, ditën dhe orën e caktuar pa patur pengesë të lishme, paralajmërojnë se në bazë të nenit 308 kodit procedurës penale urdhërohet shoqërimi i detyrueshëm nga policia gjyqësore. Tre prokurorët Ervin Karandra, Gjergj Tako, Kolusena. Përpara se të lidhemi me këtë gjë, me kolegen Lala sa për të na sqaruar pak më mirë, edhe më pas marrim një koment nga zoti Mustafaj. Klot, përshëndetje, pra bëhet fjalë për çështjen e lobimit apo jo, siç i gjithë publiku e njeh? Përshëndetje Ula, përshëndetje Paruta. Në fakt gjërat që kanë qarkulluar për gjatë ditëve të fundit se do të kishte zhvillim në sa i përket çështjes hetimore që lidhet me atë që tashmë njihet si lobimi rus i Partisë Demokratike në Shtetet të Bashkuara të Amerikës, kanë rezultuar të vërteta. Zyrtarisht, Prokuroria e Tiranës ka marrë të pandehur zotin Basha, por edhe ish deputetin e Partisë Demokratike Arben Ristanin dhe shefin e financës të këtij subjekti politik Ilir Dervishi. Në fakt hetimi nga Prokuroria e Tiranës ka nisur në bazën e një shkrimi të bërë nga reporterët pikar dhe që ditët e fundit po diskutojnë një aktë për të çështje për sa kohë ka pasur veprime të kryera në intensitet nga ana e prokurorisë së Tiranës. Gazeta Iliria Press me qendër në New York ka qenë e para e cila në fakt ka publikuar lajmin për marrjen si të pandehur të zotit Basha. Duhet caktësuar që është një hetim nisur afro 2 vite më parë dhe ishte pëzulluar për një periudhë kohe përsa kohë që autoritetet amerikane vonuan në kthimin e përgjigjes së letër porosisë që u dërgua aso kohe nga ana e prokurorisë së Tiranës, por tashmë në përfundim se të gjitha hetimeve të kryera nga kjo institucion është konkluduar sikur se rezulton edhe nga ftesa për paraqitje e bërë për liderin e opozitës zotit Basha se ka vepra penale pra financimit të paligjshëm dhe dëbullimeve të paligjshme sikur se pretendon prokuroria. Bëhet fjalë për një shumë të konsiderueshme parash e cila i është dozuar për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një lobues i kanadez, në që ka dyshime se njëra nga kompaninë që ka bërë një pagesë për afro $150,000 është kompani e cila është në pronësi të disa shtetas dhe rusë. Nëse zoti Basha do të paraqitet sipas ftesës së bërë nga prokuroria në datë 17 në orën 9:30 që mbetet për të parë, por nëse zoti Basha nuk paraqitet, atëherë të gjitha gjafat janë që prokuroria të veprojë mbase edhe përmes një urdhër ndalimi nëse ai refuzon ta bëjë këtë gjë. Megjithatë, detajet e çështjes News 24 do të bëjë të ditur në minutat në vijim dhe në orët në vijim. Është një çështje në fakt e cila vjen në këtë krizë të fortë politike që ka përfshirë vendin dhe sigurisht marrja e pandehur e zotit Basha pa diskutim që mund të ndryshojë edhe balanca, por ndërkohë duhet saktësoj që kjo është një çështje e cila është duke u ndjekur me interes të lartë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për sa kohë që Departamenti Amerikan i Shtetit aty është duke kryer ndërkohë një hetim dhe është dhe ka marrë në pyetje në fakt lobuesin që është kontraktuar nga ana e Partisë Demokratike. Partia Demokratike, por zoti Basha i cili është pyetur dy herë për këtë çështje, Arben Ristani dhe Ilir Dervishi kanë këngulur se nuk ka financim të paligjshëm dhe pretendojnë që ka vetëm një pagesë për $25,000 të paguara për çështjen e lobimit në Departamentin Amerikan të Shtetit. Janë fakte nga një ran që prokuroria pretendon se zoti Basha ka kryer veto penale dhe nga ana tjetër është zoti Basha, por edhe zoti Ristani dhe zoti Dervishi që mohojnë kategorikisht të kenë përfshirje. Megjithatë, mbetet për të parë qëndrim që do mbajë zoti Basha dhe për të parë më pas edhe kërkesa për gjykime prokurorisë se ku bazohet konkretisht. Okej, Klodi duhet ta përmbyllim. Okej. Faleminderit, pra gjithçka do të shihet të hënën. Është rritur zoti Basha në orën 9:30. Zoti Mustafaj, një koment për këtë lajm të fundit. Nuk është një lajm i gëzueshëm sigurisht për mua personalisht, por besoj edhe për shumë njerëz, por un nuk kam asnjë koment lidhur me qëndrimet e prokurorisë. Një gjë është e sigurt që parë në kontekstin kur po ndodh, parë që në kryet prokurorisë është
Arta Marku, parë që një histori të ngjashme për 80.000 dollar ka pas edhe Edi Rama për një fotografi më parë me, me presidentin Obama, dhe që nuk është hap një proces hetimor për burimin e këtyre parave dhe e, arsyen që thush dhe origjinën e tyre. Unë besoj se në origjinë ka një përpjekje pikrisht për të përdorë edhe prokurorinë në situatën aktuale. Por në fjalë të fundit unë jam mbështetësi i transparencës dhe i një drejtësie edhe për aspekte të tilla të jetës politike të vendit, siç është origjina e financimeve. Në qartë, faleminderit shumë që ishit me ne në studio, zoti Mustafaj. Faleminderit juve. Faleminderit. Po, shkëputemi për publicitet tani.